Roma veta, të bije Roma, unë djam bije i bojt. Po? E gjithë Shqipëria është e bojt. Roma, unë nuk e kam asë vlatë, ka fënë e tjetër, asë vlatë se kam, asë kushëri se kam, por kam votu për to edhe është kërministë i Republikës Shqipërisë. Po? Tani, Ilir Meta e boni burë e qojnë president. Ilir Meta është partijak e bërë shumë kapime, se ka qenë këtë nane iku, iku shpinë vete, shpinë me kone fatosnonës. Kështë që janë dje kapime të Ilir Metës to. Mirë bërë e tira ma këtë afronë edhe takonë, po a i nuk e do, për këti socialistë dhe këtë qeveri. Po çfarë gabime është tjera ka bërë Ilir Meta që thua janë gjitha të Ilir Metës? Po Ilir Meta, në mojë gabime të bëjë Ilir Meta, rinë mes partive të fe, ku e jetën shansi, ku e jetën korupcioni, ikën Ilir. E kësev me pesën, kësev me pëdët. Po dali partije balit komtarë, bato dhe ikën prapa i, nuk i besohet i smodi. Që që ajo president partijakle, nuk është president pa parti, se të mirë ati ishe pa parti, po... Ska pas Shqipëri president pa partij, djerën partij kam tjena dhe.